So ka ndihmu fakti që Zoti Kurti ka arë vizita këtë jove, që i buka thirë takime në zyre ti mja umlethe betë me u bo bashkë, po edhe që ka arë takime shpesh këtu? A dhexam, për a hekën që to mja umlethe betë, po, jemi ullë, kemi diskutuat qysh mu mobilizu sa ma mirë me përmbyllë sukseshën procesin. Atë punë, po përduke që ka pasë. Dhe vizitat në e përmdime që i ka minimus për të imbulisht vizitat, me investime Vizitat, vizitat e kryministit gjithmonë janë të mjësë ardhura. Dhe është nërmale që aty ku shkanë kryministit gjithmonë zgjohet kërshëria e njezëve, qytetarve. Pra nda ju në besoj që nuk ka absolut diçka të keqe që ka ardhë, e dyta sigurisht shëndimisë. A ka një mu, mu? A shëndimisë. Ta shëna nuk mu i me matë ato, po sigurisht që ka efektin e vetë të elektorati, sepse... Sepse nuk më bëjnë në Vetë prezenca e kriminisit edhe interesimi e kriminisit për një komun të bënë me kuptu që qeveria vendit i ka synimet ose i ka sy të këthyrë nga e komun për të ndihmuar. Pra nda ju me ndaj që qytetarët e lapit në qofë se nëherë kanë vendosë mirë, pozitivisht edhe me vend, mund tjetë kërë rastë. Pse? Pasja e të qeverisë lokale edhe pasja e qeverisë qëndrore, nga i njëti subjekt politik. Ka një domethënie të madhe në kuptimin pozitiv. Për arsye se mund të koordinohen shumë punë dhe veprime gjithmonë në interes të realizimit të projekteve për interesin e qytetarëve. Prandaj jo, ka beshe... më të mëdhtë premtime të qeveria, e... se nuk është se kanë premtuar. Kryeministri Kurti na ka premtuar që rruga magistrale Prishtinë-Podujev do të përmbyllet në vitin 2022 edhe unë e këtë përëmtim që do të realizohet. Ministri Finansa ka përëmtuo që jenë siguru fonde për filimin e ndërtimit të spitalit që të të podjevë, që e është një spital që është bësi ura e shajt, që pasë herë jenë preshërit e për të. prandaj unë e jam shumë interesum dhe këto dy projekte jenë projekte jetike për qytetarët e podjeves. Pra ndaj unë e kam e punu shumë, ka mu angashru shumë që më bashkëmoni me nivelin qëndror këto dy projekte jetike për qytetarë tonë të realizoj gjatë mandatit tim, sepse e shumë të rëndësishme. Dhe unë besoj që ne, bashkëpunim me qëvërinë qëndrore, kemi me realizua një varë projekte shtira, për arsysh se është shumë e vërtet që po për, për këtë këto vitet qeverisë pas luftës ka mbet anash. Dhe meritan ma shumë, këtë e ka thonë edhe kërmini dhe, dhe unë e besoj shumë që antenat edhe syrët të kësaj qeverie kanë me qenë të këthyme edhe ka pëdujeva, ju për të ilonë këtë që komuna tjera, në është një formë, por ta trajtojnë edhe pëdujeven si një prej komuna që vërtet është në grupën e komuna më të pashvillura dhe cila ka nevoj për ndime në qeverisë qëndrore.